Haide. Păi și unde ești? Mirse, ești nebucuroș? Faleminderit që je bashkë me neve sot. Îmi susi Alin, përshëndetje. Mirse na erdhe. Haide ne ju lutem ulune. O që shpjeta pje? Më thoni fillimisht si janë? Mirë. Faleminderit. Jo, fjalë shkurt, jo me zë të ulët në televizion, okej? Elin, ende e befasume besoj. Një emocioni pa përshkrueshëm kur merr fjalë dhe komplimente nga nxënësit e tu për punën që ti bën, është thjesht mrekullia vet. Por çka të bani ty me i shkrujt mësuesës poezi? Po, mbasi ka qenë shumë e mirë me neve dhe na ka jep shumë zemër. Mbasi kena me butu edhe një libër. Unë e kam shkruar një poezi edhe më ka rënë ndërmend për mësuesën të shkollat. Po, çka ju bën juve që ja u ka marrë zemrën mësuesja kaq shumë? Na ka ndihmu shumë. Çka të ka ndihmu ty mësuesja? Për mësime, për teste. Në nërko, unë them që roli mësuesit është thjesht i magjeshëm. Në kuptimin e plot të fjales. Lena, qka bënd të që ja merë zemrën fëmive kështu? Në fakt, ka më kanë marë zemrën ti me para së gjithash. Kur jemi takuar me Etritën dhe shokët dhe shoqet e ti, ta kanë qenë në klasë të 2, tashmë janë në klasë të 5, dhe takimi i onë ka qenë pak ma ndryshe, sepse këta fillimisht kam pas një mësuse tjetër, edhe ndrimi ka qenë i befasishëm për ta, sër që ka qenë e lethas për ta. E kur jemi këto më thujit vërtetën e tret, a u dëshprove që u arë një mësuse tjetër, fillimisht? Para se me njofë mësusen Elena. Fillimisht, po. Ta është nga të regonë mësuzja që shja u mori zamrën, sepse po mu i me paramendu ato dyshimin e të gjithve. A që shumë të habitur sa që dhe mu ma nxalë një farë frike, po kërri pa isha me atë dashurime, atë busqeshen, kur ta ofrojshin po me një farë frike, e thash Elenë se ta është kipurnë me ta. Po nga gradualisht dhe me thënë me bashkëpune, me dashuri që keshim nga njëri tjetërin, filluam tja marim zamrën njëri tjetërit. Në nërko kur e lezove dje poezim, ka bo me qajtë dhe është njëma prej arsye pse unë postova realisht në rrjetin tim social në Facebook, e mandej u bo viral, nuk e prita që do të bëhet virale dhe pse për mu ishte shumë e madhe, po se e prita që do të ketë një reagim të nga të tjerët. Por retrit, kur e pe që poezia jo të u shpërnda në përkrejt Kosovën, që shumë ndive ti? Ndive shumë mirë, por nuk e kam ditu se do të shkoj në televizor, do të dalë. Shefatit nuk i dhjet asë njerë. The që je emocionut, ka bo me qajt poezia e tritit, nëndërkohë një këto emocione nuk janë të njejta, sigurisht, sepse tash më poezia është e ledzuar, por dë donim të nga ledzoje edhe pikrish sot në studio. Qa japi me tritin, do shta ma mirë të ledzoj kë? Po, këm qesh emocionet e tu, asë e tritin. Në regullë, së shbrodle. Mësuesja ime, më drët zemra me të par, plokë verdhën me ditarë. Ishte e vogël mendja ime, të kuptoja të gjitha këto ndryshime. Me të hyrë ajo në klasë, nga gëzimi desha të bërtasë, dhe ajo si kur e kuptoji, mu afrua dhe lehtas më ledhatoji. Një dhurat ajo ma fali, ishte dia që më japi, e unë jam a i fëmi që nuk e harroj këtë mrekulli. Mësusja Elen, mësuse daluar. Rrugën e dijes na e ka ndriquar, më mësove që të jem dikushi, të mos rëzohem nga askushi. E si mos ndihesh e emocionume pas këtyre fjallëve që borojnë nga zemra e voskele një fëmije të padjallzuar. Sigurisht është shumë ndjenje veçanta që më tepër që është figura që kryohet për mësuesën është thjesht e papërshkrueshme. Në ndërkohë, cili është bashkëpunimi ju, Elena, që ju bën kaq të afër me nxënësit përgjithsisht? Të jesh në një ambient ku mësimi është tuaj se tradicional, me një numër aqë të madhë të nxënësve në një klasë, është pak e pamundur të dalësh nga tradicionalja. Mirë po, jo dini që plan programi është, unë është kogja shumë i ngarkuar dhe ndoshta një pjesë bukur e madhe e sojë nuk është edhe i dobishëm për gjeneratat e reja, sepse janë kurikulat e reja, janë burimet të vjetra edhe duhet, unë mendoj që fëmi duhet i përgadisësh për jetë dhe jo pa tjetër tja ofrosh vetëm ato njësit që janë, dhe me thënë,
të servuara nga literatura e ordinere. Fëmijët ka nevoj për përkroje, ka nevoj për dashuri, ka nevoj që... Së për edhe ne të rriturit që është të mështetë. Po, pa tjetër, po ndështëta duke u njësor nga përvoja tona e dhe duhet të ujapim këtyre të vegjelve. Unë duhet të mbohem mend për këto, nuk duhet të mbohem mend që t'jem një mësuse rep, nuk duhet të mbohem mend për një mësuse që ju kom hakmerë diçka fëmijëve, po duhet më mbaj mend që në momentet të caktuara ata kanë gjetë mbrojtjen të mësusja dhe jo ndëshkimin ose diçka që këtaj ka bo mundi keq. Edhe me ndje nostalgje dhe pas shumë vitesh me kontakt. Po të pak në kur përmendit emri im, këta ta kujtojnë me busqeshje dhe jo me inat. Por cilat janë bisedat e shokve dhe shoqeve për mësusën e Elena? Qëka bisedoni ju kur mësusja së shtafi për mësusën Elena? Ti të tregojmë disa sekrete sot. Bisedojmë që shumë e mirë, edhe bisedojmë dhe njerë për që për shambull që për fillim të klasës së 5 që në ka bërë këtë vëllërot, foton time edhe në ka shkruj, ku jam zhjithër unë zonë si më i mirë këto është, që kam fituar një medalje, mirë njoj edhe një kup. Dhe të mësusja Elena dhe ju shpërblen. Po. Qëfar ka shkrujt aty mësusja Elena? Aty ka shkrujt që sot po e fillojmë vitin e fundit së bashko. Para ti janë shumë sfida me të cila do të përbalesh. Unë si mësuese e jotja, jam e bindur që do t'ja dalësh me shumë sukses. Ti ke shumë ëndra për të ardhmen tënde. Mosu dërzo në asë një moment. Po, edhe atëherë kur të duket sa e tërbota të është shambur. Ti ke shpirë të fort, vetëm të duhet të përdërës kurajon që ke brenda vetës. Puno shumë se puna të bën njeri më të mirë. Flit të vërtetën dhe atëherë kur askush nuk të përkra. Mos harro zemra e mësueses që të vepruarit të ndershëm të ndritë ty dhe adhejën tëndë. Leta shiojmë gjithë dit nga ditët që kemi para. Ti të do pa funësisht mësuesja Elen. O, sa emocionuese. Si undjeve ti kur i ledzove këto këshila, ka shtarta të mësueses, e që shtë vërteta gjithë shka që ka shkruajtë në mësuesja të përcjel në jetën të ndë të gjatë. Tregom si undjeve kur e ledzove, kur e ta e fotografin. O, emocionova shumë. Por gati sa janë njësa me qajtë, por e mbajsha. E mbajshe vetën, por të rego me tretësosht e rëndësishme me pas një mbështetje nga mësusja e cila të përcjel nga vitin në vetë. Është shumë rëndësishme. Për ty si fëmi, nga perspektiva jote? Është shumë rëndësishme. Po... A ka ndë njëherë dilemat të cila ti kje dhe i diskuton me mësusën? Ndë njëherë. Cilat janë ato dilemat që duhet me u drejtu tek mësusja? Me ta mësusja, si mja bëm e këtë, si mja bëm e këtë. Për shambull, kur nuk kuptojnë do një mësem ose dhe tyrë. Po nga jeta jote personale? Ato jënë personale, Adilin, t'lutem. Nuk diskutojnë me mësusën për gjërat e tila. Lina, zakonisht kur ndijen ka shtofta me mësusën, si kur duan të diskutojnë edhe gjërat që i shqetsojnë jashtë të shkollës. Në fakt, shumë e vërtet jo pjesë. Në momentet kur kanë shqetsime edhe brenda familjes, drejtojnë të onë, duke kuptoj shpesh pse kanë ato afërsin dhe mësusës kur të gjenë një farloj prehje qoftë shpirtrore ose emocionale të mësusja, edhe kur kam probleme me prendrit e tyre, vinë adresoj mësuse, po mami, po babi, po kështu, e ki parasysh, edhe të je në një pozit që nuk din nga t'ja mbash, se është probleme që... Në anën tjetër, mami, duhet me ambajt anë, në anën tjetër, do njerë fëmijët mund të kemë të drejt. Po, edhe të hitë. Jo të gjithë po prendrit kanë të drejt e tret. Po, me gjitha të duhet t'i respektojmë, sepse janë prendritanë. Sigurisht, dëshira e tyre për t'na parnive, fëmijove, sa më mirë është e madhe, për këta arsye, gjithmonë duhet me indje këshilat e prendrëve. E vërti. Gjithmonë. Hajde të flasim pak për ty, Etret. Qka pëlqen jashtë shkollës? Qka bën jashtë shkollës? Pëlqen. Mbjerësh me aktivitetet të ndryshme, qof sportiva, apo edhe gjërat të tjera? Më pëlqen të luaj futbol për ekipin tim të dashër, të luaj për Barcelonën. Mirëna me futbol, aktivitet sportiv. Duke qenë zënë si majdaluar, do të ti ndronë me qenë një futbolist në të armën. Po poezia? Po dashuria për poezion?
Ka shumë dashuri, realisht e triti, që i ka dhe me thënë të fokusuar, nuk e di ku ka me përfundu në të ardhen, po ku do që do të përfundoj, unë e di që ka mi adol shumë bukur në qëpar do drejtimi që a i zhjet. Po pëse të pëlqen Barcelona ma shumë? Se pej që kam qeni vogël, e kam dashur, uh-huh. E kam dashuruar, edhe pse të gjithë lojtarët e fort kanë ikur për ati klubit, kanë shku të klubet e tjerë, prap e dua atë. Prap vazhdo në kesh dashuri për Barcelonën, për poezia, kesh shkruajtur poezi të tjera? Po së kësaj për mësuesën? Po, kam shkru. A mund është me nga tregu qëfar poezish është shkruan të? Për nënën, shkruaj për... Cila është poezia ndoshta që e pëlqen më shumë edhe që mund nga thuash sot? Deri sa një ka qenë për mësuesën. Kjo që e ledzoj mësuesja, për pas kësaj pra? Për Adelina. E di. Poezin, poezin, poezin për nënën. Jo, po flasë prej poezive që i ka shkrujt më herët. Cilën poezin a kështë të regu neve prej atyre që i ka shkrujt tashmë? Nuk i mbaj disa menë, sepse kam shkruar shumë. I ke do shkrimet, të cilat besoj në të ardhmen mund të edhe të publikosh të jo? Adelina, ne si klos, ne si klos kemi vendos me botu një liber, që në mbetit kujtem nga klasa e 5. Kemi fillu të abojmë, do me të mbledhje në poezive, dhe se është e realizushme, të është bërët edhe nga donatorët. Se cilin zënës do të apërgadis nga një poezi, të shkruar do me thënë nga veta i, pa ndërhyrjen e prindërve ose ndërhyrjen e mësuesës, tja do me thënë autentike e tyre. E në fund do me thënë të publikojmë dhe nëse veç kemi mundësi të shesim, duam të ndihmojmë të fëmive që një njohim, që kanë shumë nevoj për të holla. Dash paramendone kur të vinë këta në vitet të 30-ta dhe t'i lexojmë poezitë që i kanë shkruajt. Besoj që kam qenë emocion shumë i mirë. Një detaj të cilin e përmendën nuk po duka se si më e kalua është ndihma ndaj personave me nevoja të veçanta. Jo, nuk janë me nevoja të veçanta, janë fëmijë që ne kemi shokë dhe shoqe. Do të thotë kanë nevojë financiare. Ndihmë financiare. Por zakonisht Elena ti kujdesesh me organizuar qoftë ekspozita, qoftë sikur libri tash të cilin qenë kene në realizim e sipër. So është rëndësishme ndoshta për nxënësit që të kenë aktivitetet të tila dhe ju të bazuan vetëm në atës si që ta më herët literaturën të cilën e kanë për obligim të ndjekin. Duhet i ikim për ditë shmëris që të bëhet sa më atraktive për fëmijët. Duhet ja u bëjmë fëmijëve një ambient sa më të dashur, që t'i kujtojnë momentet dhe që t'i ndihmojnë që të ndërtojnë një karakter më ndryshe dhe jo t'a kemë friken e shkollës, jo t'a kemë friken e së ardhmes, po t'a ndërtojnë atë në mënyrë që e ardhme atë mund të mos ju duke diçka që e frikshme, po t'ju duke diçka që vetëm një sfidë që do t'a kalojnë dhe të përgatiten për të. Elena, ju jeni një mësuese që një kohë të gjatë tashmë, sa është e vështirë ndoshta me funksionu me parime ndryshe nga ato të cilat ju ofronë institucioni përkatës? Është e vështirë, thashtu marë parasysh që është numri madhi nxënësve në përklas, është literatura ngarkume, ta pa mundësojnë, do me thënë, aktivitetet që ti donë t'i realizosh, mirë po, për e ki dëshirën dhe vullnetin një adel të gjitha, edhe ta mbarosh mësimin tradicional, edhe të gjesh kohë, do me thënë, që ti kënaqësh fëmijët, edhe ti ndihmosh në rrëvillimin emocional të tyre, e të gjitha, do me thënë, bëhen kur e ki dashurin brenda ati profesioni. E sidomos kur ki një dashuri, si që është puna e shokëve dhe shoqëve të tritit. Të bën, thjesht të bën të ndihesh si kur është shtëpia jote e parë. Të bën të ndihesh si... Dhe si kur këta e në fëmijët e tu, pa diskutim, është interesant se si shtë ndrohesh në rolin e nënës. Mësusja e thirë djali e më bajza ime, edhe pëse unë realisht nuk kam fëmijët mi, po e ndjej si të mitë. Por duke qenë, Elena, si stashu bëko në këtë profesion, si mund të themi që ka qenë rruga? Rruga nuk ka qenë as pak e lejtë, dhe me thënë, as një profesion nuk e ka rrugën e lejtë për të depërtuar. Mirë, po, për te i sfidave, kur e thashat e majerë, dhe me thënë, kur ti e ndjenë në zemër një profesion, kur do në t'ja dalësh, nuk ka pengesë që mund të ndalojë.
Edhe kjo është më e rëndësishme, ja, ndoshta është inspirimi më i madh që mund të. Edhe këtë mundohem të ja transmetoj fëmijëve të mi, domethënë nxënësve të mi. Është më. Nuk e di sa do ja dal, po të paktën diçka do jet nga pjesa ime. Në ndërkohë, Etrit, edhe pak vite kanë mbetur për me orientu tek profesionit të cilin ti dëshiron. Nëse është herët, sepse mund të ndryshojnë preferencat edhe në vitin e fundit të shkollës së mesme. Siç ka ndodhur tek unë. Siç ka ndodhur edhe tek ne të dyja, sepse ne të dyja kemi qenë shumë që klasë, kur kemi qenë në moshën tënde. Por si mund të themi që çka preferon më shumë tash? Cili është profesioni që do ta doje tash? Të bëhem futbollist. Do të thotë futbolli mbetet ëndra e përjetshme, jo diçka tjetër, një herë për një herë. Sepse edhe ushtroj te një klub, që quhet Rami Sadiko. Kam të shtuar në një turnir që do të shkoj. Edhe që do të fitoj. Edhe po kanë marrë dha, po vinë shokë të shoqet me të bëhet tifo? Sërë që kemi pas mundësi shkaku i pandemis, dhe më thënë njëna për cilë me shumë sfida këto viteve të fundit, ne kam pa mundësu që të bëjmë dhe më thënë edhe tifo për retritin, po kjo e din që nga lartë na bëjmë tifo për të. Ju falinderit shumë që sot keni qenë bashkë me neve, ishte qef i madhë një pas të dyve në studio, ju e tre të urojmë shumë suksese, edhe këshilla ime do të tishtë të vazhdojt me indjek andra tua gjithmonë, sepse vetëm duke i ndjek ëndrat e tua mundesh me pas sukses. Faleminderit shumë. Kumbullsi duhet me i ndjek ëndrat. Faleminderit shumë edhe një herë. Elina, faleminderit shumë, ishte kënaqësi me pas në studio. Në ndërkohë po shkojmë në marketing, kthehemi shumë shpejt.